ndërsa ta është e Kim Osmani. Një njeri shumë të dashur për juve. Nuk e di që mi thonë atë ta Gjyli, a os, emrin, ja, Osmani, fal, Osmani, okej, Osmani. Eli sonte. Unë me emra sonte, Osman mirë mbrëma, mirë se ka. Sa të shush me dorë si në BBC. A jo, është shaj një përparësi edhe respekti për shkaj djata, si mirë mbrëma. Ati për mirë mbrëma dhe ju. Osman mirë se ka. Mirë si u gjeta, urime tre vjetorin e televizionit Kanal 10. Ju shkoftë mbara, edhe vazhdoni me pasë një punë të palodhshme, një televizion i cili na si publik e vrejmë që është një dashuri, a ku zedhën e me mojt pak? Se dhja po ndëgjohë mirë, a? Okej? E kemi vrejt, kemi po, na publiku, qysh në fillim kur është hapë, televizioni Kanal 10 është hapë me një dashuri të madhe, sepse edhe pronarët sa e dionë janë gazetarë, edhe... Është televizion e gazetarëve, edhe kjo më pëlqen, jeni neutral rreth zhvillimeve politike, edhe kjo më pëlqen shumë, keni lajme të mira, keni nevojë... E kemi një super seriale shumë, që transmetohet, a se disë më pëthu, po të regosh më des, po që pëthomon. Të regon... Prem të vetë, të ta Gjylin. Po, seriali me Gjylin e ka pas... Seriali me Gjylin e ka pas një sukses shumë mirë. E falenderoj edhe kushtrimin, edhe Arbenin, edhe që kemi pas një pashkurnim shumë mirë, po tash kena mi pas disa projekte të reja. Ku Kanal 10 që nga shtaturi ka me ofru disa sende, disa projekte të reja. Okej, edhe... Po, ka me pas edhe aktor të ri, aktor ndryshëm. Dhe thot, ka në arsye pëse mos me ndru kanali. Po, edhe juroj shëndetet gjithat të mirat, juve. Faleminderit shumë shumë. Edhe suksese. Një televizion i sukses shumë është kur puna është me dashuri edhe pa lotshme. Pa dushim se. Faleminderit. Ju pritëm bora. E vlerësojmë shumë. U knaqa, faleminderit. Me kalu mirë. Pa shumë knaqa edhe do është ta me uru Halil Matoshin shumë edhe me falenderu. Nga ka knasht që me to piktura ka shtë mira. Falemderit shumë. Falemderit shumë, ishte knasht si për neve. Do shumë shumë prave me Osmanin, me të të ngjyllin. Drejt për drejt. Po, dhe intervjisat të tila nga ka në shëshru sonde gjatë gjëtë lotës. Unë po besoj që ju as pak nuk keni lodhë me ne, e një metë të... Me të misafert, kush mund vjazëm në s'po presë. Ne, unë e jeni nuk jemi lodhë fare, më fatë. Jo, unë jam të knasht. Për ndryshe është shumë knasht që me fasë... Oke, ajë, sa një banë. Eftojnë në studio një zonë të përtejtë. Se fërë, kërë ju, re, një deri të... Mimoza Gavrani. Hajde. E përshëndesë... Shokun tonë, Bujar Berishën. Për ndryshe këngëtarin e Trojës. Okej. Edhe tha, e bojnë atha një emision një bastore, që kur të është emision një politiko, me këshu ku shpeqazoni mas shumë të. Ta shkejt për Halil Matoshin. A, me, këtu e lujta. Po, mundova... Kushtërimi e qunë debat pasionant. Po, për ndryshe është një emision shumë i mirë, shumë i kandëshëm, edhe që nga bënë dhe njëve pak në emocione. Faleminderit është pasionant, faleminderit është pasionant, që do rrimë. Që s'ko mu s'na fedu nga pedri. Jo, që u bërë e një deri në bilic. Rrite, nga kemi klasë. Tashtë e kemi edhe Mimozën, e cila nuk po mundet mi undollë selfie. Ani Mimoz? Po nga vje kesh du të me ta prish. Mirama. Mirë, faleminderit, Mimoza. Mirë, përgjizimi për dukin Mimoza, po dukin e si një Mimozë dhe vërtet. Urime dhe juve, Mimoza, më falë që se... Ka me mui, ka me mui, ka me mui, që të shtash. Une, edha mi undimu pak, se s'kesh mësa fetë qatë ere, edhe edha thash qatë zbrasinër, me plëcu pak, dhe ditë vjeni mësa feri rritë. Jo, faleminderit shumë, për ndryshë edhe njerë u knaqë, që asande, bashkë mësa fetë ka nkanë shumë mirë, si jo që një të mirë, si televizion, në pritë dhe marë, edhe një, faleminderit. Shumë e vlerësoj. Apo mësa fetë të shumë? Po. Dëmi, kashë, Eli sonte, a, verën, veç verën, shkurte paska. Mimoz, apo nga të regon që shjetu kalu, që unë e undimaj Osman, ashtë ta kia angazhime, mës morim shumë ko. Faleminderit shumë. Mimoz, si e duke kalu sonte? Shumë mirë, sonte është një natë feste, po festojmë 3 vjetorin e kanalit 10, po ndihem shumë mirë, po ndihem e privilegjume që jam pjesë e kësaj familjet madhe të kanalit 10.
është me të vërtet kënaqësi, po i shohim rezultatet çdo ditë dhe na presin projekte dhe